Paș pentru Șim! Kjo thirrje dëgjohet nga Iberi dhe natyrisht futon këtu nga zemra e mesme, nga zemra e Shqipërisë, nga shijaku i demokracisë. Bash për ndryshim! Zonja dhe zotri, vlezë dhe motra, disa pika shiu, po dhe rebe shiu po tjen, nuk e kanë dalur entuziasmin e shijakut, e vajzave të reja, e djemve të ri, e gjysheve dhe gjysheve, e burrave dhe grave të shijakut, të cilët i shoh këtu në këtë shesh, e duat ju them, mirë njohje, falemderit, që jeni forca, energjia, për besimin, për shpresën, për bashkimin, për ndryshimin me 25 prill. Me bereqet është kjo kohë. Me bereqet janë këto pika ujë që bien në tokën që keni vaditur me djersë këto 8 vite. Fermer të shijakut. Po që se keni parë hajerin punës, sepse kanë qenë 8 vite renash, premtimesh boshe, mashtrimesh, gjobash, abuzimesh, arogance, dhe tani talje me ju, nga dikush që 8 vite me radhë nuk u kujtua një ditë, dhe në ditën më të vështirë, në ditën më të vështirë, i praktisja ta më nevojë, këtu në Shijak, njësoj si në Durrës, e në gjithë zonat e goditura nga tërmeti, është bërë abuzimi më i madh me fondet e rindërtimit në kurriz të familjeve të goditura nga tërmeti. Këtu, përveç kësaj, sot, kanë guximin të shantazhojnë me fondet e tërmetit qytetarët për vota. Mesazhi i parë nga Shijaku, ju drejtohet atyre, atyre skuthave dhe hijeve që vërtiten qosheve natën. Nuk keni asnjë shans ta ndalni vullnetin e qytetarëve dhe qytetarëve, e fermereve dhe fermereve, e rinis Shijakut për ndryshim, dhe ju garantoj gjithë qytetarët se pas 25 prillit i pret drejtësia, i pret burgu. Ndërkohë që fondet e tërmetit janë vjedhur dhe abuzuar, ndërkohë që familjet shqiptare kaluan të dytin dimër në të ftohtë, sheikët Edi Ramës dhe i vetë ushtruan me dreka e darka 1000 euro bifteku, dhe sot ka guximin të dalë para jush prap e të premtoj pas 8 vjetë premtimesh pambajtura, pas 8 vjetë dështimesh, kur ju lanë baltë ditën më të zezë, kur i lanë baltë ata më shumë në nevojë, ku e që guximin pas 8 vitesh të vidhet kërkoj me lugën bosh, pralla që nuk i hanë as kush, lugën bosh që nuk ja pranoj kur, shijaksit, dursekët, do t'i japin uj në bishë të lugës me 25 prill. Sepse një njeri që 8 vite me radhë ka pasur gjitha pushtetet dhe nuk u ngop për vete, por nuk ndihmoi askënd në nevojë, po troket sot në Shijak, po troket në Durrës, e po kërkon edhe 4 vite të tjera. Edhe 4 vite të tjera do të ishin rënimi përfundimtar i Shqipërisë, i Durrësit, i Shijakut. Ne nuk do ta pranojmë të kurrë, ju nuk do ta pranoni të kurrë. Vendimi shqiptarëve është marrë. Me 25 prill, vota për numrin! Vota për numrin! Vota për ndryshim, do të thot vot për transparencë, vlerësim të drejtë,
për shpejtim të kompensimit financiar, për të gjithë të dëmtuar nga tërmeti, pa ndarje politike, do të thotë për shpejtimi procesit të rindërtimit, të marë peng nga Edi Rama dhe mafia e tij, do të thotë pra për shpejtim dhe nxjerrje nga varfëria e mira familjeve që tani kanë humbur edhe strehën mbi kokën e tyre. Duke votuar numrin për ndryshim, ne do të bëjmë të mundur që fermerët e kësaj zone pjellore, e cila ka të gjitha mundësit ta kthejë qytetin e Shijakut në kryeqendrën e panajireve të Tiranës dhe Durrësit, për vajin e Ullirit, për verën, për prodhimet natyrale dhe ato të përpunuara. Kjo qendër fisnikësh që kanë bërë histori në themelimin e kombit shqiptar dhe themelimin e shtetit shqiptar, ta ngrej përsëri kokën me krenarin e punës të nderit që karakterizon familjet, familjarët e Shijakut. Një mesazh të veçantë kam për nënat e Shijakut dhe të gjithë fshatrave përreth, për ato të cilat bëjnë një sakrificë të dyfisht në përkushtimin e përditshëm, në bujqësi, apo në punë, apo që e vuajnë papunësin, dhe në përkushtimin tjetër ndaj fëmijëve. Fshini lotët nga sytë tuaj, fëmijët tuaj nuk të largohen më nga Shijaku. Rinia e Shijakut do t'i ketë mundësit për qëndruar dhe punuar këtu, në këtë vend të bekuar nga Zoti, sepse qeveria nesër nuk do t'jetë më qeveria e një njeriu që ju premton dhe ju praktis, por do t'jetë qeveria e gjithë shqiptarve, edhe atyre që besuan, votuan dhe u shkënjyen dyfish, e që sot në bashkohen nga Këneta dhe qyteti Durrësit, nga Saranda në Tropoj, ju ftoj të gjithë bashkë për ndryshim, të votojmë me 25 prill numrin, sepse vetëm kështu do të marim frymë lirisht. Nuk ka ndryshim pa e larguar Edi Ramën. E shikoni se si vazhdon të jargavitet duke kërkuar tani që e ka kuptuar se shumica shqiptarve duan ndryshim, të bëhet pjesë e qeverisjes së aleancës për ndryshim. Prerë dhe qartë, Edi Rama, koha jote e ka mbaruar, koha e premtimeve të pambajtura ka mbaruar, ndaj nuk ka dhe nuk do të ketë edhe 4 vjet tjera, as 4 orë të tjera, nuk i duron do të Shijaku, nuk i duron do të Durrësi, nuk i duron do të Shqipëria. 25 prilli është dita e ndryshimit, bashkë për ndryshim! Bashkë për ndryshim! Bashkë për ndryshim! Të gjithë bashku, le ta bëjmë këtë javë një maraton të shpresës, një maraton të ndryshimit, që e ndjej kudo ku shkoj. Le ta kthejmë prap shpresën dhe besimin e nënave tona, në votë për numrin, të japi mundësin, fëmijëve tan, të ardhmes ton, rinis ton, dhe mbi gjitha Shqipëris ton, që të standartet e europiane t'i gëzojmë këtu, në Shijak dhe në Durrës, dhe zbashku, të hapim rrugën e Shqipëris europiane, brenda 100 ditëve të para, të hapim negociatat, dhe të qojmë Shqipërin, aty kunis, nga sheshet e Shijakut, Kavajës, Durrësit, Shkodrës e Tiranës, Shqipërisë i gjithë Europa. Dhe Shqipërinë do ta bëjmë si gjithë Europa. Shqipërinë do ta çojmë anëtare të plot të Bashkimit Evropian. Shqipëris do t'i hapim negociatat me 25 prill duke votuar numrin, duke votuar për ndryshim numrin, duke votuar për femerët, mirëqenjen, subvencionimin e tyre numrin, duke votuar për t'i dhënë fund mafias rindërtimit, për dignitetin,
për ndërtimin e shpejt, transparent të strehave, të banorve të Shiakut, Durrësit dhe gjithë zonave dëmtuara nga tërmeti, numrin për quar para drejtësisë, këdo që guxon të shantazhojë vëllezërit dhe motrat tona me 25 prill, numrin 9 për ndryshim.